Shkarko Falas, aplikacionin e ri të digital. Dhe shiko përmes internetit të gjitha kanalet e platformës më të madhe të gjithë shqiptarëve. Katalogun video on demand si dhe Ketchup TV. Për një eksperiencë krejtësisht të re të të shijuarit televizion. Zgjidh abonimin tënd familjar ose premium. 1, 3, 6 apo 12 mujor me çmime super promocionale. Eja në dyqanet tona të autorizuara, si dhe online në faqen tonë zyrtare digital.al. Digital. Platforma televizive e të gjithë shqiptarëve.